Në vigjilje të ditës ndërkombëtare të fëmijëve me nevoja të veçanta në shkollën Liria, fëmijët që ndjekin mësimin në paralele të kësaj shkolle që janë enkas për këta fëmijë, kanë organizuar një manifestim me moton "Edhe ne jemi si të tjerët". Me këtë rast fëmijët kanë dhënë shfaqje, recitale dhe kanë ekspozuar punimet e tyre para prindërve dhe profesorëve të tyre. Në këtë shkollë funksionojnë edhe paralele për fëmijët me nevoja të veçanta gati se një kohë të gjatë. Fëmijët apeluan që edhe ata të mos marginalizohen, por të trajtohen si të gjithë fëmijët e tjerë.